Qeveria i ka vënë studentët para sfidës vetë. Do me thënë, i ka quar në cep të ringut, duke i qëluar vazhdimisht, dhe kanë kujtuar se këta do dorëzojnë në fund me një nokaut të plot. Ndërko, ata kanë dalë më të fort nga kjo, dhe i kanë treguar qeverisë se nuk poshten. Dhe se janë e të drejtë në vetë. Kanë kërkuar disa kërkesa që në botë do t'i quani qesharake. Do me thënë, të kërkosh sot, në 2018, në ujtë ngrohot, dhe të kërkosh banjo në vënd të më fani për shprejnë të haleve, kjo është njëna kërkesat më rinjësore. Të kërkosh sot sala leximi dhe biblioteka digitale, në botën e digitalizimit, është një kërkes që vetë kryeministri ka thënë që ne jemi në epokën digitale dhe ne do ndihmojmë digitalizimin dhe ne do bëjmë të, do bëjmë atë, pra i ka çuar në zgrip.